Dialogu është ai që duhet të pasojë, thon zyrtarët e Bashkimit Evropian, por ende nuk ka mbaruar gjithçka. Pasi jehona e 20 ditësh të bllokimit mbetet ende e pranishme. Prej ditësh, ekipi A2 me në krye Jul Kasapin ndodhet në zonat e bllokuara. E kemi në këtë moment në lidhje të drejtë për drejtë. Jul, të përshëndes. Sot u njoftua për heqjen totale të barrikadave, por ende pas shpinës tënde unë shoh një kamion të tonazhit të rënd që ndodhet në rrugë. Çfarë do të thotë ai? Por jon faktikisht ne jemi zhvendosur në lagjen e Boshnjakëve, njëri prej kamionëve që formonte barrikadën është hequr ndërsa vijon të mbetet një tjetër kamion. Është kamioni I cili ka një gomë të dëmtuar, megjithatë nga momenti në moment pritet që dhe ky kamion të hiqet, ashtu siç u lirua segmenti, ashtu siç edhe segmenti në pikën kufitare që të çon për në pikën kufitare të Jarinjës për gati 60 minuta u lirua, kjo edhe për shkak se kishte një numër të lartë automjeteve tonazhit të rënd, por jo vetëm automjetet tonazhit të rënd, por dhe autobuz linja të ndryshme. Gjithashtu na u konfirmua se edhe në segmentin që çon për në pikën kufitare të Brënjakut edhe aty automjetet, dy automjetet janë larguar, ndërkohë që vijon mbetet pak problematike sa I përket urës së Zveçanit aty ku dy automjete, po dy automjete tjera që bllokonin këtë urë u dogjën nga persona ende të pa identifikuar, aty do të duhet që të ketë mjetet specializuara nga policia për të bërë të mundur heqjen e tyre, ndërkohë që në lagjen e Boshnjakëve vijon të mbetet vetëm njëri prej kamionëve, por edhe ky mendojmë se do të tërhiqet. Kjo edhe vetëm pak minuta, pak më parë u hoq dhe kamioni tjetër, ashtu siç lajmëruam, heqja e tyre është bërë nëpërmjet personave të ndryshëm, personat maskuar duhet thënë, të cilët mbrinin, vendosin bateritë automjeteve, I ndiznin ato dhe po të njëjtët persona, kryesisht të njëjtët persona, vinin dhe merrnin automjetet. Edhe në këtë rast, sot përgjatë mëngjesit sotëm, persona po të maskuar mbritën në lagjin e Boshnjakëve dhe vendosën bateritë kamionëve, ndërsa vetëm njëri prej tyre u arrit të largohej pasi kamioni tjetër ka edhe një gomë të dëmtuar. Nuk e di nëse do të bëhet ndrimi I saj në mënyrë që edhe ky kamion I cili bllokon gjysmën e segmentit, njëri nga krahët e segmentit që lidh jugun me veriun e Mitrovicës, do të shohim se si do të procedohet në mënyrë që nëse mund të quhet lirimi total I Mitrovicës së veriut. Jul, ti ndodhesh atje tani më për më shumë se 2 ditë. Si mund ta përshkruash situatën atje, me atmosferën që mbizotëron? Atëherë po rion, faktikisht në Mitrovicë prej 20 ditësh si asnjëherë më parë ky bllokim filloi duke u shpeshtuar. Fillimisht ishin segmentet që të çonin dy pikat kufitare të Jarinjës dhe Brënjakut. Më pas patëm dhe bllokimin në pikën kufitare të Merdarës, një nga pikat kufitare nevralgjike që lidh Kosovën me Serbinë, por jo vetëm dhe me vendet Bashkimit Evropian ku shumica e qytetarëve emigrantëve kosovarë kanë mbritur për festat e fundvitit dhe presin që të udhthojnë drejt vendeve aty ku jetojnë dhe punojnë. Ndaj dhe situata u bë disi problematike me bllokimin e kësaj pike, por vetëm një ditë më pas kjo edhe pas deklaratave të presidentit Vučić u bë zhbllokimi fillimisht I pikës kufitare të Merdarës, që duhet thënë barrikadat ishin vendosur në brendësi të territorit serb, gati 2 kilometra larg kësaj pike kufitare, ndërkohë që në Mitrovicë filluan bllokime të cilat më konkretisht në segmentin që çon për pikën kufitare të Jarinjës kishte më shumë se 3 ose 4 barrikada. E njëjta histori ndodhte edhe në pikën kufitare të Brënjakut gati një muaj më parë kur ekipi A2 vizitoi pikë ose këtë segment që çon për pikën kufitare të Brënjakut në afërsi të komunës së Zubim Potokut ishte vendosur një barrikadë, ndërsa gjatë ditës sot me kjo barrikadë ishte spostuar më në brendësi duke gati rreth 7 kilometra më në brendësi, shka e bënte akoma më të vështirë lëvizjen e qytetarëve. Nga ana tjetër s'kishim parë asnjëherë një barrikadë tillë si në lagjen e Boshnjakëve, fare pranë shkollës teknike, ndërkohë që barrikada të tilla ishin ngritur kudo ose në arterje të cilat
lidhin Kosovën e Veriut me atë të jugut, gjithashtu, e njëjta situatë ishte edhe në urën e Zveçanit, megjithatë aty pak më problematike, kjo pasi në orët e vona të mbrëmjes u dogjën dhe dy kamion, ndaj dhe duhet një ndihmë, duhet një ndërhyrje më e specializuar nga ana e autoriteteve për të bërë të mundur dhe zhbllokimin e kësaj ure. Gjithashtu kemi dëgjuar deklarata të shumta politike faktikisht përgjatë këtyre ditëve, fillimisht me mobilizimin në ushtrisë serbe, e cila ndodhej farepranë në Rashk, farepranë kufirit me Kosovën. Nga ana tjetër kemi dëgjuar dhe deklarata politike të kryeministrit Kurti, i cili ka thënë se edhe koha që është dhënë ose që ishte dhënë kforit po skadonte dhe po mbaronte me shpejtësi pasi qeveria e Kosovës kishte të gjitha mjetet për të bërë mundur zhbllokimin e këtyre rrugëve. Gjithashtu kemi dëgjuar dhe deklaratën e presidentes së Kosovës, zonjës Osmani, e cila si asnjëherë më parë u paraqit me. Kemi një humbje të sinjalit internetit, teksa lidhemi drejt për drejt me Mitrovicën, prej nga ku ndodhe Jul Kasapi, të cilin e falenderojmë për informacionet që na përcolli.